Universiteti i Shkencave të Aplikuara sot për herë të parë në historinë e tij ka ndar çmimin honoris causa për dy profesor nga Salzburgu. Rektori i Universitetit Agron Bajraktari i ka treguar se bashkëpunimi me Universitetin në Salzburg ishte i kahershëm. Bashk, ja dolëm, e bëm ferizajmë Universitetin e vetëm të Shkencave të Aplikuara në Kosovë dhe rajon. Dhe kjo fal bashkëpunimit të gjithë partnerëve që kontribuan në këtë drejtim. Kemi kaluar shumë sfida gjatë këtij rrugëtimi, duke gjetur mënyra të ndryshme për të arsimuar. Nuk ndalem askur okupatori serb në nëzori nga institucionet tona arsimore. Atëherë hapem dyert e shtepive për fëmijë dhe të rinjtë tanë, me përkushtimin më të madh në kushtet e vështira. Vazhduam. I treguam botës se kemi zemër të madhe, se arsimin e shohim se të vetëm mundësi për të ecur përpara. Por themelimi, zhvillimi dhe sukseset e panumërta të universitetit ton nuk do të ishin të mundura pa ndihmën e partnerëve tanë. Në veçanti, ishte Universiteti Shkencave të Aplikuara në Salzburg, që ju përgjit se zeles kërkes që kishim në punën tonë. Bashkëpunimi me këtë universitet ka filluar para 15 vite. Në atë kohë, një mik i madh i Kosovës, një mik i madh i shqiptarve, Dr. Erhard Busek, ishte rektor i Universiteti Shkencave të Aplikuara. Ai ishte institusi kryesor që na shtyri që të bëjmë këtë bashkëpunim me Universiteti Shkencave të Aplikuara në Salzburg, dhe atje gjetëm miqë të jashtëzakonshëm, i gjithë stafin andimoj, e në veçanti, profesorët Aleksandr Petrusnik, profesor Isha Ulrike Sizgeti, profesor Mishael Ebner, të cilët sot i kemi këtu. Këta profesor të ndëruar, që në andimuan të bëjmë në universitetin një tregim suksesi, për një kohë të shkurtër, u bën pjesë e historisë e universitetit dhe arsimit e lartë në Kosovë. Prandaj, me falendrimit e përzemërta të mesedhënësve, studentëve dhe qytetarëve të Ferizajt, ne po i nderojmë dy nga ta me titullin doktor honoris causa. I pranishëm ishte dhe kryetari Ferizajt Agim Aliu, i cili vlerësoi lart suksesin që po korr ky universitet. Nga sot, vlerat tona akademike shumë fishojnë vetveten. Me shpallin e dy profesorëve ndërkombëtar me titullin doktor honoris causa, Feriza i bën edhe një hap përpara. Universiteti i Shkencave të Aplikuara zë një vend qëndrueshëm në botën e pafundme të kërkimeve shkencës e vlerësimeve akademike. Fare në fund, më lejoni që në emër të qytetarëve të Ferizajt t'i uroj laureatët për titullin, t'i falenderoj për pjesëmarrjen e bashkëpunimin e frytshëm që kanë zgjedhur të bëjnë me Universitetin e Shkencave të Aplikuara Gjon Sirreqin e Ferizaj, si dhe të ndaj vlerësimet më të larta për punën e kontributin e shmuar në dobi të shkencës, për parimit në dobi të studentëve, duke trasuar e bërë më të lehtë rrugën e tyre shtigjeve të gjata jetësore. Këtë çmim e mirëpritën edhe profesorët Aleksandr Petrusnik dhe Michael Ebner. Një arritje madhe për mua sot është titulli doktor honoris causa, jam shumë i lumtur që jeni këtu me ne në këtë ceremoni, dhe nuk është diçka që mbaron, është një arritje në rrugtimin tonë të përbashkët dhe jam shumë i lumtur të shkojmë së bashku me ju. Faleminderit edhe një herë që jeni këtu me ne. Unë jam shumë krenar që jam sot këtu me ju, për mua është një nder dhe kënaqësi e madhe. Kjo ceremoni u përmbyll me ekspozitën e studentëve me punime të veçanta.